Euzu billahi semin alimi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammed ibn Abdillahil mebuth rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men istenne bi sünnetihi ila yevmiddin. Allahun azze ve celle falenderojm. Pre ti falë dhe ndihmë kërkojm. Salavatet dhe selamet i dërgoj Muhammedit sallallahu alaihi ve sellem, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Sot me lejnë Allahut azza wa jall, fillojmë me komentimin e ajetit numër 68 të suretul Bekare, ku Allahu azza wa jall, pasi që sqaron që i urdhëroi Bene Israelet të therin një lop si duke dalin nga dilema dhe problematika vjetore apo që i kishin me vitet e tëra që përmendet në shumë dhe transmitimet të ndryshme. Bene Israelet nuk u ndalen një gjëtë tinë, vend sa të knaqen me zgjidhjen rrugdalin që Allahu azza wa jall u a dha atyre. Ata filluan në një farforme, si thotë Ibn Kathiri rahimahullah, të janë ngushtojnë vetes rrethin dhe me automatizëm e teprun në pyetje, dhe Allahu azza wa jall i ndëshkoi dhe i la shembull dhe yrnek këto Beni Israel deri në ditën e gjykimit si një model i keq, kur njeriu e tepron në pyetje të panevojshme, të pavyshme. 40 vite, siç përmendën në disa transmetime, dilem problematik, dhe në fund Allahu Azza wa Jall u aqon dhe dërgon zgjidhjen që ata ta therin një lop të rëndomt, çfarë do qoftë ata. Shqoni qëfar pytje bëjnë tani Beni Israelet. Thotë Allahu Azza wa Jall, Kalu du'u lana rabbeke ju bejjil lana ma hia. Thonë, o Musa, lutë Allahu Azza wa Jall, rabbeke, Zotin tëndë, që të regon me ndjemalsin e tyre, që të regon se jam popull bukshkeles, që nuk janë mirënjohës ndaj mirësive dhe begative të Allahut, dhe në më një farforme kjo shprejt edhe në me anë të fjallorit të tyre jë të drejt dhe jë të mirëfilt. Thanë, lute Zotin tënd, nuk thanë lute Zotin tonë, Rabbena, nuk thanë, si që është edukat dhe tërbije e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që në lutit e tyre të drejtojnë Allahut azza wa jall me fjalët Rabbena atina fid dunya hasana, Rabbena ighfir lana wa li walidina, Rabbena sadush ayata, në këtë formë. Ben Israelet thonë, kalu du'u lana rabbeke, thonë, o Musa, ti pyte Zotin tëndë për neve, ju bejjil lana ma hje, të në esqaron neve qëfar është kjo lopa, si duket kjo lop, qëfar cilësi është ka kjo lop. Allahu Azza wa Jall u a dha gjevapin në fillim shumë të thjesht, shumë të rëndomt, prini një lop qëfar doni. Por në fund të këtyre ajeteve kuranore Ibn Kathir rahimahullah thot, këta ja të prunë vetës, ja ngushtun rejthin, jo pse donin me mri të haki dhe të e vërteta, shkaku se lipnin arsjetime dhe alibi, që të mos e therin lopën dhe që të mos vinë të rezultati. Hem pysin se kush në e vrau njerin ton, hem nga nga tjetër, bëjmë pyetje rreth cilësive të lopës
me vetëm një qëllim, që të mos e therin lopën, që të mos vinë të rezultati. Dhe zakonisht njerëzit që pyesin pyetje pa nevojë, nuk janë njerëz që duan të arrijnë tek qëllimi, tek informata, tek shpëtimi, tek ngritja e nivelit fetar dhe të detyrues. Por zakonisht janë njerëz që duan me anë të pyetjeve të tyre të arrijnë ndonjë qëllim të ulët që nuk ja vlen as më përmend. Çfarë do qofta qëllimi, ta shtin ngushtic personin që e pyesin, apo të mbeten pa përgjigje të kenë alibi dhe arsyetim për me vazhdu për nga punë të këqia, apo lloj-lloj arsyetimesh dhe prapavijash që zakonisht janë nga njerëz që nuk e duan hakun dhe të vërtetën. Zoti na rujt e mos na sprovoft në kësi njerëzish. Thotë Allahu Azza wa Jall, قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. فموسى عليه السلام إنه يقول مد ورتيت الله عز وجل ثت يجيب برجيجة يوفا سيباسوي أبيتس كما أوتوريزوت ما أبيت الله عز وجل وفذر Beni Israelet në mënyrë direkte flasin me Musën a.s. A në mënyrë indirekte nuk e kuptojnë apo nuk duan ta kuptojnë se me një farforme talën me Allahun azze ve gjel. Pyesin pyetje që deri sot historia kur i përmend ato pyetje i përmend formë të nënçmimit të një popullit të ulët e të poshtër, i cili popull pyet jo për me mrit të qëllimi dhe informata, por se pyet për me shtu zulumin dhe padrejtsin dhe për me mshet të vërtetën. Hakkun uride bihel batil. Djetartë kanë thonën, kjo pyetje është hak me cilën kanë dash me mrit të një e pa vërtet, për me shtu zulumin, batilin të keqa. A keq përdorin pejgamberin e Zotit? Keq përdorin një njeri me qëllime të mira, por me gjithat Musa a.s. asnjëherë nuk ju tha se unë zvujab gjërap. Pasi që mu obligoni që ta pysa Allahun azze ve gjel, unë emanetin e pyetjeve do ta qëj në vend, do ta pysa Allahun azze ve gjel për pyetje dhe nevoje që i keni, e Allah kom ju dhonë juve gjevap. Kale innehu jekulu inneha bekaretun la faridhun wala bikrun avanun bejnë dhanik. Tha thotë Allahu Azze ve Gjell se kjo lopa është lop, la faridhun wala bikrun, nuk është as e moshume në thelsi të pleçnis, wala bikrun, e as që është mëshqer, është për qëllim lopa e cila s'ka pjell asni veç. Nuk është as lop kaq e re që zakonisht dhe thotë mas mosh është 2 vjeqare, nuk është as ma e re se 2 vjet, e as më plak që ka hi lopa dhe thotë në mosh të thel dhe që ka pjell shumë viqa. Kështu matët kjo mosh si që përmendin komentatort. Awanum bejnë e dhalik. Awanum bejnë e dhalik. Që ta bënd me dhije që është mes kësaj dhe asaj, mes 2 vjeç dhe mes 5-6 vjeçare. Kjo është mosha më i mirë, ku kjo kafsh është më produktive. U a bënd me dhije Allah azze ve xhel se këtë lopë që ju obligova me therë nuk është lopë shumë e re, që është zakonisht më e shtrenjtë në çmim. Se zakonisht lopa që është pa asnjë veçje që është e gatshme për me pjell veç, që me qenë produktive, është çmim më i shtrenjtë. E as nuk është shumë e vjetër që zakonisht i bjet çmimi shkaku i moshës. Por është mes kësaj dhe asaj. Pra një lopë mesatare. Subhanallah. Dini jonë është din mesatar. Pa ngarkesa, pa vështirësi,
Me kolajlëk, thot Ibn Kesi, thot Ibn Abbas, rahimu, radiallahu anhu, thot, Allahu Azogjel në fillim i obligoj me therë një lopë. Qfar do lope do të kishin therë ata, do të kishte shku në vend urdhni i Zotit. Po këta e parashtrun këtë pyetje, atër Allahu u a përcaktoj parafërsisht moshën, se në qfar moshën do të me qenë kjo lopë. Thot Allahu Azogjel, fe falu ma të umerun, zbatojnë atë që Allah ju urdhnon, lene mua bejtin, po filloja një punës për vel një krat, ju urdhnova një punë, kryni atë punë. Dhe kjo përgjigje erdhë si pasoj e pyetjes që ata vete parashtrun. Jo se Allahu Azogjel ju tha, nëse doni ju me gjithë kush ua ka vra juve njerin e juve, kështu bëni. Jo, këto shkun të Musa alejhiselam i tha lutë e Zotin, me na dhon një nishan, një informat se kush e vrau njërin ton. Vete fillon muhabeti. Hem vete fillon, hem vete komplikon. I vjen lehtësimi prej Zotit, nuk e don. A shtiret se e don të vërtetën? La ilaha illallah. A shtiret se e don të vërtetën? E fillon një bisedë, e kërkon një informat, të cilës informat nuk mundet mi dalë në Zot. Që shpesh neve në ndodhë, njerëzit pysin, sidomos për kamatën në shekullin ton. Hem të pyt, hem i vështirëson pytjet, hem i ajep gjevapët, e pas e do të vëllom në smunde me e zbatun. Se kështu e kam halen. Halo ma keq. Se njeri obligohet, masi që të pyt, pasi që të sqarot, të fillon me zbatim, na nuk kemi jahudi. Nuk kemi popull që kemi meritu malkimin e Zotit, jemi umeti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, umeti cili kur i sqarohet një çështje më njëherë për vjel krahët në zbatimin e asaj që është sqaruar. E jo vetëm të bën grumbullimin e informatave dhe të njëjta të injoron, ne nuk kemi një popull i tillë. Por kësha ka Allahu zotëll ju tha, fe faalu ma tu'marun, zbatone Allahu atë që ua ordnoj juve, qojnë në vend urnin e Zotit, hadë ma shpet, thërë në një lopë mes në këtë mosh për afërsisht, dhe ju vjen zgjidhja e Zotit për problematikën që i keni shumë vjeçare, fitnë, fesat, shër. Akuzën njëri tjetrin, ju vjen zgjidhja prej Zotit, me gjithat, ky popull nuk din me thonë ballë. Nuk din mundal në urdhnat e Zotit, nuk din me zbatu urdhnat e Zotit. Një popull që mrekullit e Zotit i pa me sytë e vetë prej, duke zbrit prej qelit, e kështu silët, dihet se çfarë populli është ai popull. Zotin arrujt dhe mos në sprovoft me kësi cilësish. Thotë Allahu Azza wa Jalla, vazhdon biseda. Qalu du'u lana rabbeke yubayyin lana ma lawnuha. Nuk kanë mundal. Allahu ju tha që një zbatoni urdhën e Zotit, ata thonë një kadale. O Musa, shko pyte Zotin tëndë, me na tregu neve qëfar në gjyre ka kjo lopë. Nuk ka nevoj për këtë pytje. Qëfar do lope? Gjojni me këtë emër, hajde që moshën e dashtët, edhe moshën nua tregu, pinë 2 vjetë dherin 6-7 vjetë, thërne, u kry ki mobet, jo. Lutë e Zotin tëndë, qëfar në gjyre ka kjo lopë? Në në qëmojmë për nga mberin e Zotit, në mënyrë indirekte, i njërojnë urnin e Zotit, që Allah vëzër ju tha, fe falu ma të merun, zbaton atë që Allah vëa ka rinu, jërë gjevapi prej Zotit, qëjnë në vend urnin e Zotit, moni, se nuk është mirë, pasë që të vjenë urnin e Zotit, të halon me pytë, halo me parashru pytje, por se besimtari i mirë, më njerë i reket veprimit, zbatimit, të urdhnit të Zotit që ka ardhë prej 7 katëqeve. Thanë lutë Allahu Azza wa Jalla, qëfar në gjyre ka kjo lopë? Thotë Allahu Azza wa Jalla, kale innehu jekulu, inneha bekaratun safra u faqi'u lawnuha të surru në nadhirin.
E pyeti Musa alayhiselam Allahun azza wa jall për ngjyrën e kësaj lope. Kur jenë ndërmjetësues mes dikujt e çon ndërmjetësimin e manetit në vend ashtu si ajo. Sado që mendon se është fjalë e pavlefshme, kur dikush thot ti je e manexhiu im që këtë fjalën time me ja dërgu filonit, me ja përcjell filonit, dush me çun vend. Ose mos e prano prej fillimit. Dhe nuk guxon më ndryshum, duke qenë me vetdijet plot Musa a.s. për karakterin e këtij popullit, çon në vend e manetin. E luti Allahun azza wa jall dhe e pyeti se çfarë ngjyre ka. I erdhi gjevapi prej Rabbul Aleminit dhe ju tha: "Innaha baqaratun safra." Me të vërtet ajo është një lop e verdh. Është një lop e verdh, jo vetëm e verdh. Faqi'u lawnuha. Faqi'u lawnuha. Thot Ibn Kathir rahimullah, don të thot është e verdh pas një ngjyrë tjetër, vetëm e verdh, e pastër. Po edhe verdha që e ka është e verdha e qelt. Sa që thot Ibn Kathiri, është e verdh që kur të shiqesh në të brenda ditës, mendon se reflekton ngjyrën e diellit. Aq e verdh që është. Do është të pyetja? Po dëni me ngushtu pejgamberin e Zotit? Po parashtrini pyetje sa nuk ban çë gjevapin? Po dëni me ngushtu rrethin vetës? Ngushtojani. Ata vetë e kërkun një gjë të tillë, jo se Allahu azza wa jalla i ngarkoj. Se Allahu me urtësinë dhe diturinë e vet absolute, la yukellifullahu nafsan illa wusaha. Allahu azza wa jalla nuk ngarkon asnjë shpirt përpas se asaj që ka mundësi me bajt. Atë sa ka takat, atë shturnon Allahu azza wa jalla. Nuk turnon më tepër sa që mundesh. Edhe bëni Israelit të urdhnoj me një urdhën thjesht. Dhe rahmet prej Zotit, mas 40 viteve ju kujtu me pyet Allahun azza wa jall, me bë dua që Allahu më jep zgjidhje. 40 vite nuk banën dua që Allahu më sjell zgjidhje. A e mendon ju këtë meselë? Që se përmendën në ligjëratën e kanume. 40 vite asnjëni si shkon ndërmend me lutë Allahun azza wa jall. Ata vetë mirën me këtë çështje. Siç përmendën disa transmetime, edhe pse çështja e meselës 40 viteve nuk është edhe aq strikte, do kan thonë më shumë do më pak. Si do qoftë një kohë gjatë, problematik vjetore, me vite. Askujt si shkon nërmend me pyta Allah në dojnë. Mas sa viteve, duke pas për nga mberin e Zotë prezent, atë e pysin. Edhe për sëri nuk e ndëgjën Allah në dojnë. Për sëri nuk zbatojnë urnat e Zotit. Fakë e o lonuha. E verdh pa asnjë ngjyrë tjetër. I që shkurkun s'ka asnjë ngjyrë tjetër. Kom të verdha, shpinën e verdh, kryjt e verdh, deri sa do djetarë kanë thonën se dhe brinat e verdha du të mi pas. Krejt e verdh, të bishtja asnjë pikë zej, zguzon me pas. Ma i si do një ngjyrën e lopës, qenë ngjyra, e verdh, krejt e verdh, ngjyrë are. Unë alos këm po kësi lopë, me kësi ngjyrë. Ama këta e ngushtun vetës. Të surru në nadhirin, jo vetëm që është e verdh, po duhet me qenë një lopë, kur njeri ju të shikon në te, që akë në të syrin. Do me dhonën duhet me qenë e bajqme. Edhe e ngjyra duhet me qenë ngjyrë e pastërt, e qiltër, temis. Zban me qenë ngjyrë e përzime, apo e verdh që është e zbeht. Jo. E verdh, kristal e verdh. Që kur ta shohësh të, me ta knosë syrin, me të pushu syrin të. Kime mendu se i kanë rrë rezet e djedit, e ato, kjo lopi reflekton rezet e djedit. A që verë du të me konë. La, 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 la. Nuk u knaqen me mirësit e Zotit, deshtën me ngushtu pejgamberin e Allahot, si qëllimi i kritëve këtyre ishë me thonë Musa alejhiselam, unë nuk e di, e këta me thonën, a, tamam, na nuk atëre nuk e hecmi këtë punë, edhe s'po mushmi me ditë kush ne ka vra njërin ton, tamam, u kry. Kush fitojke? Fitojke e vrasi. Shumë kush i pyt sot, jo pse do me mirit e vërtejta.
për me mbrojt batilin të keqen. Me qëllimet e erta, e të ulta, e të liga, Allah na drejtov dhe na përmirsov. Dhe për kësha këthon disa detar, gjdo kush që nuk pyt me arrit qëllimit të përfitimit dituris dhe të njëtën në zbatimin dhe njëtën në kohë, zbatimin në asoj diturie, gjdo kush që nuk pyt me këtë qëllim, është cilësu me cilësine e bëni Israelve. Ka një cilësi të jahudive kë. Pasi që nuk pyt fise bilila me amrit dhe arrit qëllimit, mu pajis me dituri, mi shtu veprat e mira, por se pyt për qëllimet tjera, kanë thonë është cilësu me cilësit e jahudive. Nuk është ki jahudi, ama ka cilësit e jahudive. Ka cilësit e jahudive. Për kështë shakë, para se me pyt, pyt e vetën njerë, pse pys? Shumë është me rëndësi, vëllo. O musliman, shumë është me rëndësi, para se me pyt, dikan, një hoxh, një djetar, një pytje, pyt e vetën njerë te, unë pse po du me pyt? Pse për parashre këtë pytje? Një, dy, tre, katër, kështë me razë. Qëllimi i du të me qenë, arritë e kënaqësi së Allahut, me mritë e hakit e vërteta. Shpesher na drejton pyetje të ndryshme duke mendu njeriu se vërteta është me te, kur të japësh përgjigjen e tam, shkem pyes e pyes dikant tjetër. Tam, e pyes dikant tjetër, e kam unë hoxhën tem, dhe ves hoxhën tem, arsye tim. I kod se nuk i pëlqen e vërteta dhe haki, apo dikush për ta mbështjellë meselen, shkon i pyet 10, 15, 20 hoxhallar. I përzihet edhe mbetet pa përgjigje. Sidomos në çështjet dunjose, vëllezër. Sidomos çështjet interesit, sidomos në problemet bashkëshortore. Sidomos problemet mes ortakëve. Njerëzit nuk dojnë me ditë hakin dhe të vërtetën. Sidomos mesele ku ka konflikt, siç është rasti i kësaj vrasjes. Njerëzit mundohen mi të lovit meselet mos me mritë hakin dhe të vërtetën. Edhe pse shtiren se me o gjallar kina me zidh këtë mesele, ama se cili mundot me mbrojt batilin e vetë, qëlimin e vetë. Për mes hoqës dhe o gjallar të me qenë mas u qenë dhe më larkë pamës që mos me leju me qenë të ketë shpërdorun nga njerës me qëlimet tila. Nga njerës që nuk duan të arin qëlimit, por se duan me mbrojt interesat e veta. Allah në arujt edhe neve gjallarve në bëft mas ju qerë dhe mos me leju që me qenë masha e dikujt, që mos më ambrojt dikujt batinit dhe të keqen majetet dhe hadithet për nga mberi sallallahu alaihi wasallam, pa e tjerë mirë meselen, pa e shtjelu mirë meselen, e pastaj me dhonë përgjigje dhe gjevap për atë që na është drejtu pyetja. Kale dolena rabbeke ju bejillena ma hie inna al-baqara tashabaha alejna wa inna insha Allahu la muhtadun. Than o Musa, lutë Allahu azza wa jall, edhe njerë si është kjo lopa? Inna al-baqara tashabaha alejna, se kjo lopë sa shme këto të si që ne kalzove ti në o përzi pak, tashabaha alejna, shumë lopë po na dalin të njëta si kur kjo. A ka diçka ma ekstra, ma shumë? A ka ndonjë cilësi më tepër? Kur kush morën si u tha me pyet? Gjej një lopë dverdh prej, tamam Zoti ka vull. Jo. Na e përzi, kemi gjet disa lopë dverdha, është na është përzi. Na trego, cila pektim vjen prej këtim vash, ajo lopa me cilën do të jetë razim me neve Allahu Azza wa Jall. Wa inna inshallah la muhtadun. E mas kësaj than me izën Zotit, na kina me arrit qëllimit dhe kina me zbatu atë që kënë me në thonë të neve. Subhanallah. Nuk ka kufin dikush. Nuk din mundal, habitësh. Gjder që i leze këta jetë kuranor, gjder habitëm, subhanallah. Qfa karakteri ka njerë jo? Se s'ka kufin, s'ka të ndalme. Egoja e ti nuk din të thotë ndalë. Nuk din të ngopët. Me gjithë se i vjen gjeva për i prej Rabbul Aleminit,
ky popull është nderu prej Allahut Azza wa Jall. A mundesh me paramendu një gjë? Parashtron një pyetje dhe të thot ai që përgjigjet ka thonë Rabbul Alamini kështu. Selami është direkt për ti. Ti pyet pyetje direkte e pejgamberi Zotit përgjigjet e ti s'e merr përgjigjen. Shumë i prish njëri do të më qenë në shpirt. Umeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka për përgjigje vazhdimisht para vetes Kur'anin. Na për çdo pyetje ton i drejtohemi këtij Kur'ani dhe përgjigjen e gjejmë dhe e hasim në te. Por mas saj përgjigje nuk ka më mendim ndryshe. Ka vetëm zbatim. Than, qala innehu yekulu innaha bekaratun la dhelulun. Innaha bekaratun la dhelulun. Tuthiru l-arda wala teskil hartha musallemetun la shijete fia. Kalu l-ana gjitë bilhaq. Fedhebehuha wama kadu jefalun. Thotë Allahu Azza wa Jall, kala innehu jekulu. Tha Musa a.s. Med vërtet, Allahu Azza wa Jall thotë, inneha bekaratun la dhelulun. Med vërtet, ajo është një lop e cida nuk është e mundume. Është lop që kur së është mundu. Të thiru l-arda wala teskil hartha. Kur nuk është përdor për me laru tokë. As kur është nuk është përdor kjo lopë për me ngarku në bite uj. Për me ujit dhe një tokë apo me pi njerëzit uj nga ja. Se këshim pas tradit bëni Israelet që lopën me shfizu për me laru tokën. Edhe për me bart ujin apo për me ujit bereqetin mësi e kanë bjerë. Sot kjo lopë është një lopë e verdh, pin 2 vjet deri në 6-7 vjet. E verdh te mizë kullume, s'ka kur një farë ngjyrë tjetër, kur s'ka punu, kur s'është e mundume. E pastër është, s'është e përlime me bagra me kurxho, te mizë është. S'ka pika të zeza kurxho, për çat njëna prej kushteve është se a mundeni me xhet poshtë Zotin lop pa bagla. Je, kjo lop me konë verdh, këtë verdh, kur kon s'ban me pas zezë. Ai pronari që e ka demek për ditë e lanë e pastronat lop. Mundesh me paramendoj ka me tashita e atë lop që e runë që ashtu. Edhe brinat i ka të verdha, krejt e verdha, shë e pastër e lame, kur kun s'ka baglat për lime, kur s'ka punu hiq. Së është e mundume, s'ka shenja së është e mundume. Këto tip një kethiri nuk ka asë një shanë në trupin e saj. Se ku një shlopa vritet, të ip, kodrës, të zrip, rëzot e ka një balosh, apo i mungojnë disa kime, je kjo kur gjosë ko kështo. Hitë së shte mundume, duket lop, tamam. Kur s'ka punu në tokë, kur s'ka lëvru tokë, hitë, kur s'ka ngarku, kur kështë ajo, asë njëherë. E asë bile uj, njerëzit s'ka më vëndu në bite, dikush se ka vëndu asë një shishe, kushtë është të këshërëm? Dikush ka bajt, njëri e ka një lopë të madhe, e vënon një shishe ujë, vënon diçka të ajo me bajt. Jo, kusht është që kjo lopë akur kur gjosë ka bajt. Musallemetul, lëshje të fiha. Êshtë është nosh, s'ka kur një beon, i që kur gjonë ta. Subhanallah. Natyra e kësaj kafshe, është që me pas ndë një beona. Jo vritët, jo thënë një brinë, jo imëshon një lopë tjetër. Kuj diçka unë, ndodhë diçka me te. Kjo zban me pas kur gjo. Kalu l'ane gjitë e bilhak. Thanë, e, shtash ki ardhë, ne ki thonë, tamam si duhet. Shtash ne ki bo qefi. Si kur dë njerë dikush pyt ti, ti i përdigjës. Tamam, bravo. Mashallah, bravo. Ka dalë shtashtë. A ti e hoxha, unë jam hoxha. A më pyth pëse zdin, apo më kishtin testi. Bishtjot ka me të mu me më shtin test. Kalu l'ane gjitë e bilhak, thanë, shtash ki ardhën, e ki thonë, tamam si duhet, e, shtash, u bo super. Hem pysin,
Hem këta thënë se kur është tamam përgjigja. Po ju me pas ditë kur është tamam, s'kishit pas nevoj me pyt pejgamberin e Zotit. Me qenë që ti atë shumë je i dishëm, do të këshin thi njerëzit hoq. Do të këshin thi njerëzit djetar. E jësë drukstar, e kundra gjia, asi e kësi. Pe ka i ti atë guzim. Hem pysim, e pysim pejgamberin e Zotit, hem i thonë, e shta e ki thonë tamam. Këtë të si, si takon, dhe si ka hije një muslimonit. Nuk i ka hije një muslimonit kështu të cilët me dijen dhe me dietare. Ja e pyt se nuk din, ja e pyt se nuk je i sigurt në atë që e din, ja hish nuk pyt. Kur ta dish, nuk provokon. Por edhe kur të përgjigjet, nuk e u lot kryt, apo me kesh, ha, shtajt, mirë, po dishete. Bravo. Këtë i si, është i si e jahudive, si ka i e muslimonit. Kalu le anë e gjithë e bilhak, thëmë për nga mberit zotit, ku shë janë këta? Ignorant, me vite një problem ma të vogële s'din me zgjith. Hilegji që të rastoj njëri tjetërin me vite të tëra, që për buzin dhe në përkombin gjitha në mirësit e zotit, këta kanë me të mi thëmë për nga mberit, a dhot, e, shtash e ki qëllu. Thotë Allah, azze vë gjellë, fedhebehuha wa ma kadu yefalun, e therën lopën edhe pse për pak kentelon mos me therë lopën, edhe pse thot Ibn Kathiri thot nuk është për qëllim për pak kentelon mos me therë, edhe pse hiç se kishin njët prej fillimit me therë lopën. Për çat thot Ibn Kathiri parashtronin këto pyetje me ngatru meselen, mos ju vjen përgjigje dhe thon tamam, sfat përgjigje se therë me lopën, e veç lopës është përgjigje kjo. Je, na dojmë ma tepër. Thot Ibn Kathiri në një transmitim, thot në një komentim, thot jo, komenti i këtij ajeti është edhe pse ata edhe prej fillimit atëherë kur e nisën meselen e lopës, e nisën me njët mos me therr. Nisën me bë pyetje për mos me pas përgjigje. Kërkuan zgjidhje për mos me arrit zgjidhjes. Çka i thënë kësaj? Kësa i thënë mutal me pengamberin e Zotit. Kësa i thënë mi në përkom argumentit Allahot asë dhe vëgjel. Kësa i thënë mos me pas fije, respekti ndaj fjales dhe urnit Allahot asë dhe vëgjel, Zotin arujt, e mos në asprovoft me kësi njerëzish dhe me kësi kategorijet, një mentalitet të ligje të poshtër, të cilët në shumicin e rastit i vjen dënimi dhe ndëshkimi prej Allahot asë dhe vëgjel. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. زوتو شبليفت ان شاء الله واجدمنا يا ونارشمه.